Ju në fillim shprehët dëshiren që Partia Demokratike të bashkohet. Por, nisur nga gjendja që është sot Partia Demokratike, jeni optimist se një gjë e tillë do të ndodhë? Unë besoj se një gjë e tillë do të ndodhë. Pastaj se cila do të jetë perspektiva pasi ky bashkim të ndodhë, nëse do të ky bashkim do të maksimalizojë vetëm energjitë brenda Partisë Demokratike, por edhe jashtë grupimit politik, do të bëjë të mundur që opozita shqiptare të bashkohet edhe ajo pjesa gri, është një çështje e cila duhet analizuar më pas. Momentalisht, unë jam shprehur sa herë më shdojnë mundësia dhe në ekranin tuaj. Pavarësisht faktit apo rezervave që unë mund të kem për Zotin Berisha, rezerva cilat i kam shprehur vazhdimisht në kohë, qoftë edhe në momentin që ai filloi këtë lëvizje, unë kam shprehur rezervat e mia, por sot unë nuk mund të mohoj që Partia Demokratike ndodhet para një fakti të kryer, që antarësia, shumica e antarësisë për Partisë Demokratike, kërkoi si kryetar të saj të kishte Zotin Berisha. Dhe këtu diskutimi duhet mbaroj. Është një fakt të cilin duhet ta pranojmë të gjithë, na pëlqen apo nuk na pëlqen. Dhe ata cilët brënda grupimit politik Partisë Demokratike të drejtuar nga Zoti Berisha nuk gjen hapsira për shprehur mendimet e tyre, nuk gjen hapsira për të shfaqur leadershipin e tyre, kanë dy mundësi, ose atë betejë ta zhvillojnë brënda strukturat Partisë Demokratike, ose mbetet rruga për të tentuar me grupime të tjera politike. Por kjo lloj loje, kjo lloj përplasje, duke çuar çështjen dhe duke mbajtur kaq gjatë në gjykatë, në fund të ditës nuk prodhon asgjë për antarësinë e Partisë Demokratike. Mund të prodhoi diçka për drejtuesit të dy grupimeve, mund t'i garantojë atyre një mandat tjetër në zgjedhjet e ardhshme, por nuk garanton rikthimin e opozitës në pushtet. Që kështu në gjykimin tim, gjithçka së pari duhet fillojë nga ky fakt. Duke pranuar këtë fakt, më pas të gjitha përgjegjësitë politike për drejtimin e Partisë Demokratike dhe të opozitës kalojnë rradh parë tek Zoti Berisha si kryetar aktual te kryesia e Partisë Demokratike. Që kështu besoj sa më shpejt pranohet ky realitet, kaq më mirë do ishte për gjithë, qoftë edhe për të ardhmen e afërt Partisë Demokratike. Çdo proces varritje vetëm sa e dëmton akoma më shumë opozitën shqiptare në tërësi, të rrezikon që ky sistem totalisht monist që kemi instaluar, që ka instaluar aktualisht Zoti Rama duke kontrolluar të gjitha pushtetet, të thellohet akoma më shumë nëse opozita nuk riorganizohet një orë më parë.